Geçen cacıtı. Yıllar itti. Hadi İbrahim, hadi. Hadi kınaşı biçin. Porra, o Zimrani, sabe de onde é? Gosta, chupas, mãe. Gavai, doutor. Почуш у катан дизек шо пианеци мутит, бо су бъв сме и мацеце. Гри у их не пунше вайте ора, дюме дейте дрека звайте. Почар туа мой се ткан се чиндер. Ям пронарун мой, вете пукур до бюта. Пасай, а мора пунторун на тете дучани. Почаре мора пунторин, че тапи дучани кусия му ни гачо. Налерта ни си ойчик пронар лъкун. Слеп на ньор джума. Гриу се чкава ми у небурит. Айц, нух те леун те флеш джум прап ти оре пупси ти идеш. Почао та ни на пена ни лекса ес бер фригориферит дрангул. Бие ми у суе кокен. Ец се те гриват се ме врап, чоу. Па ле мојт флеш на ньор джум се нуку беча мети. Секу нам бити пуна. Па ме чис ке пун, пше звете пудош Германија оре зотроте. И ге пар шока си бие неуро динге дик дипердит. Почуш лик и Германи, мой. Поси при куш да е бъй пойкал. Атерен дам лая, по ти сбен дош пинтен да ја изви. По ске фай тие ка му фанче, у мартова ме ние дембеси пуна јоте. Ме врапи пун. Аваш, мој аваш, една грисе на чоре. Е паре пуне с момчелон, кокт ка се чин ми ер се ями смур. Дот гелет бури чурик, мој оу. Е дута, ун мар веш, е демет мир. Folë si gjeri, thuaj, o zëmra qo u ik në pun. Jo, more, me të mirë, të qifja ta që të dhe, më bën mua të dashke me të mirë, ec me vrapë se do të lirë të kaloriferit, them. Ec e të qa, Robin. Ik mojtë të djefë shasojtë. Ustalari. Prap këtu ti. Ajo të osira, ola. U prish prap në zërë. Oh, ku shë di që a i ke bërti? Ska mundë si unë e regulova. Po si bëra gjë. Unë thash atë qifja. Përdore me karar. Po se lërë të shtjerën tërë ditën dezur. Thek buk tërë ditën ti. Ik tashi. Ik vërë angri nërëva. Që i kërë tjetëri? Mirë më gjësi. Mirë më gjësi. Tu flë gjumë. Po ndita shumë vonë bremë. Nuk i ka në shpifare. Pas ke punuar, e? Jore, sola njerë në dark edhe për pak ma lao, shefi. Ikëmër, hajle madhi mutit. Po pësi që lo në burë? Pësi që është tu, qirtore? Po ti vetë me ke thënë mua, sa erë këndo një shoqe si le këtu. Ashtu të kam thënë, ati këtu. Ka në një shoqe tjetëra? Kuru bërë edhe ti more gumeni mutit, meresh me fëmra. Ua, shire, ora 2, hajde, hajde, bolë punua për sot, hajde, dve, pëthamë në një. Mirë. Safer, ue, dal pritore, avdal. Qa ke usta? Del shef i pari atë qef. He, bella e madhe shaka gjetur. Ja dha shpiti shejtarit për 2 lek qelë bura. Do robi qik paus, pinoj gota. Me qëra lafit e lekët. Ato rogat që kam pa marë, mund t'i marë sot? Të kam thënë mos folë për punë kur jemi jashtë pune. Po më duhen usta. Ue, më duhen, thot, po e di ati qifja, do t'ja punë qke, se nuk t'maj lekët t'ju, po es pimbira. Safet, ta e mbush qik me raki. Maroj kërë. Vot si nëllë. Lepe usta. Bjena një gjiro me raki edhe i që rase lokalit në mbërë. Një, tjore, qiu se e për me gjithë, të buza. Bla, na e ndisë qik majtofoni se skalojmë poshtë. Pore, mos do të sjellin ponin, të të këndoj këtu në vesh. Vre, si nëllë. Po pse në rikëshu unë dhe buzë, qartë kemi bërë. Unë jam klienti me i mirë që ke këtu, vinë ditë për ditë, marë gjëra, shpenzoj, prish, që ras njërë zandë i këtej. Po me lista, ma.
Po mirë atë qifje. Ato janë po që, që unë t'i kam, do t'i kthej njësit. O, po kur do m'i kthesh, ore? Ke 3 vjetë kështu. Kam argjuar 6 letore me mrinë tëndë. Na letë ashtë, o. Po qëre si nëllë që mbanë më rikot. Do t'i japë se s'baj le këtyr. Këzuar, osta, roqë. Këzuar, ja, për shëndetin tëndë. Këzuar. Oh, si jeni? Ustalari, si jeni? Mos i folë se është duke ngren. Po kam halore. Po s'dëgjona i kur hap buk, nuk bet. Po lëre është zogjën të shpresë, qke pse nga? Më është prishur lavatricja, hive të avadan. Do visht ma regulosh që ka mantë keqen motra. Mirë po, unë punoj vetëm me paradhënje. Nuk punoj me mbrapadhënje, kam zët. A, po more ja, direkt. Si të dua shtiti japun. 50.000 lek mjaftojnë, ja ku i keni këtu 50.000 lek. O, fiksa bën këto të soqmet, po i mbaj unë këto. Mbaj edhe kuzurin. Tani ne do konsumojmë që këto, do pim noj cingar, do pim me noj got tjetër, edhe do vim. E po hajde sot, se më ranë duart nga robat. Ja, këto s'më pëlqejnë mua. Hajde sot, hajde nesër. Nuk i vjet artisti deadline, o zonjë, unë thash do vi. Ti ish për të mosardur do të thoi azvi, po e s'tashi. Si jeni, mirini, miserdhet. Ku është i smuri? Ku është i smure? Lavatricia, ku është? A, lavatricia. Brënda, brënda. Brënda. Po, po, ja, kemi të dhoma këtë. Mirë, mirë. Hajte di. Ku ja kafet? Ku ja rakita, bomboneta, qysh e prisë ustajshë? Po mire ka! Ja tani me njerëti bën motra ty kafete, qa të duash bombone, lokume... Jo lokume, bombona si! Po, po, bombone do të sjellë! Ullu! Ullu nisi në shpinë tuaj! Bjena noj cigarë ti! Shiko se, unë nuk e pi cigare më brenda në shpi. Po ta pi unë, jo ti! Ikë tani në market, na menoj paqet në gjë. Po qa paqet e pini? Po qa tjetër se është problem ty të bëj? Vajta erda. E, ajtu, idhëve 2.000 lek s'ke din, mua Milan Krotone. Dy shpjes par, një shpjes dy. Vetëm zitor qik se fillon deshja. Mirë, mirë. E, prit t'jap lektore, ose vazhdo ti t'jap kur t'kap s'ke dinën. Okej, në regu. Ja, bore sa fetë, si roptojemi ne për 2 lek qelbur. Po që bere, more, që bere? Vajta deri në zok të zimo i s'po gjeja cigare. Morqja që s'tatë. Ja urdhroni. Po ti atë qefja u dhe tash o zvajte more. Po qa të bëj vetëm këtë kishte nga zbrodha. Bje bjeta nështë. Sa fet, hajtë ndis bashkë. Si urdhron usta. Ta ndezu. Do vej ca ajo lavatrisi. Si do vejë? Do kushtoj ca regullimit dhe. Po ti se ke para koma, more. Po shka ne vajta shohu, nuk kam 5 orë këtu. Argjoj konë, pres burin tënë. Êshtë e gjitha kosto kjo, zoje. Qa kujtot? Mirë, mirë, hajde, hidi një sy një, hajde. Merë vegla, sa po. Merë qik vegla. Pore. Ja e papagalli këtu, ja e qërë si e ngezë këtu. I ketë gjitha usta, gatë. Pu, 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 pu. Po qërë kemo që më bën ufe buf në rest në veshit. Po e kam të pajes, more, usta, më dhim se tu do... Po mirë mojë se do të lasht, taj po ta rukulloj lavatricën. Hajde tani, dili për jashtë, dili punoj, të sparoj të qunë, hajde. Nëzore, usta. Po na që mëndë në asë. Po muna kyqin brendore. Po qërë të amor të qefja, u dhe taj të shtrov punat. Mirë, mirë, mos qëllo. Bje më bakallin. Baje qik me dorat të kazani. Po baje, ore, oj, tjot, baje, po. Po baje, ure. Vjetë qëllë që djeqë. Urdra. Ule posh. Qa po thonë? Ule posh, orë burë. Kujti. Si. Jo me atë, jo me atë, se është të mrove. Qa ka? Poshë të duhet ty që fut duart aty. He? Falë. Qa thonë, more? Po po punojnë më qa? Po si kur po zienë. Po ku e ditit da një këshu e do puna me të bërtitur? A pirë dhe të e prishe farë dhe tani. Si do di? Jeni me fat, aperimi doli me sukses. As, do me thënë do punoj në regull tani. Po, po, do punoj më mirë se shka punuar. Po, të lumë si në duartë usta, po si a bere që e regullove, ore. Po. E, po, janë sekrete profesionale këto.
Të vete ta provoj qikun të andezi. Po të shikoj pa andezur se duen ja 3-4 ditë sa të marrë vetën nga operacion. A, e mbje. Pasaj ndize, punoj e këtu. Ok, ok. Me qenë se nga pagovja zonja do mja përshdoj 5.000 lek së mua ta kem. Po lezën a duen ato 2.000 lek që morëm tani, kemi shpezime. Qa keri? Do pagoj qiran, dritat, ujn, tëra ja për pagoj. Ti rikërko rogën, ajde ma e këtë këtu tani. Ok, në regull. Nisu. Iqe këmën. Iqe këmën armur. E hoqa ure. Jep. Mbyllë e gjamë. E mbyllë. E shumë. Mëse e të shpejta, më antë vjeqit. O, qa për nëre, më uano. Së për bëjë. Baj ku libri nëre. Po për imbaj u shë. O. Në anoj begle ato shë. Ure. Ue, po lëvizja të që fjallë, kaloj në tjetër, që amri si të duke? Po të anojmë këtej pastaj. Ure, po vim vërtat si porta në vërbrek, pas briqik, zbrita motori. Mirë. Gjësi dhe bëj, pun të iki para ti do vinë shkëm. Në këm? E, në këm e do i bash ti vekla, se s'ka ku ti baj. Po shlarë, po. Hapu rukës e shtypa. Po shlarë, po. Hapu të ti. Po, prit. Kruz që lozë. Erda une. Po këtor vjetë shpiore. Po mirë moj, isha në pun, më rata vlaja. Në pun, në pun, po kokën leku nuk se në shpizo trote. Për që punon? Ne moj. Si, ku vete me kaq pak? Kaq pak, thot. Po us punoj me droga qifja, us ta jam. Dy lek sot, dy lek nesër, këshu bet drogopia. Por i tani. A, di ka shtriemun. E, qysh mare të vesh të shtriesh? Po do qetsoj moj, jam i lodhur. Që është kjo ujqë të dërdet, nga vjen? Pikon lavamani, është qarë tupu, a i kërekulloj. Ta rekulloj unë, apo ti? Po ti ta rekullosh, me aje ustaj. A, e kam pëllë punën u për sot, lem ta një të nështrim. Hajde, këtu të tem se në gjiva mishin. Do e rekulloj, kur të më doj, palamani, hajde. E, zota, ruaj më të kokës se doja që mi u po më randor. Ikat, ik mos babu, ik bajtas. O stanari, ki qiko të flasim? Po jam i zonë, nuk e shë. Po për atë të stjerin e kisha halvin, se e shpikur. A, pra për të stjerin ti. Po unë të thash. Po i ka për një të stjerë të rritë, tani, qa të bereshme. Po i ri ishte, o sta, unë sa e bleva 25.000 lek. Po i ka për tani, qa është për qëndron. Prap ju të tatime vëre. Po nuk punoj më, dha, nuk punoj më, e kam bëllur. Ka falimentuar me ko. Gënjen o shefi, gënjen. Jo ashtu me qytetarin. Pse s'paguan ti qifja miu, në? Na kanë thënë që ke filluar prap pun. Vajte në një shpi regulove lavamani. Ore, gago, më më zëmua me dorë se ta marë jetën, më s'përfiton a uniforma, ka ishte. Ta qoj polici o shefi. Jo se s'kemi prova, uleni poshtë. Ta dish që të zhvën shteti pas, Lari. Do t'kapim e se zbën. Let's go, boys! Ure, po shteti vetëm e mua meret. Ska pun tjetër. Qërë nga këtu? Qifja bakman. Eci mërë me, eci mërë mutë. Usta, ta marrë një gjeton se u dojja. Qa për tjore, ishi duar nga gjetonat e mi. Unë gjela duke u tjekur për vete kë, na, ik, i fundi. Zosin t'ja prokën, po t'ashke të t'baj dhe me gjetona. E mirë. Gjo këtu, barolojë dhe i kap dyqani se u kam punte vejusha, prap. Ore, po sikur shumë shpesh na vetet e ajo vejushka. Si punon televizorin? Po qaj, prishet dyer një javë televizorin asaj? Po e ka të vjetër televizorin ajo, i fshie kanalet. Vete unë ja fus prap. Ja fut mirë ti, e? Po normal e atë qefja, jam usta. Po mirë, do më marrësh edhe mua? Ku të të marrë? Po të ndimojë, ta regulojmë bashkë. Po ku ti të futsh kanale, ore? Unë? Po do mësoj, ova. Po mësoj e të marun. Po nuk më more si do mësoj unë. Hap tutoriale, shiko në YouTube. Haj, po që e mu tani. Ti i kap dyqani vetëm mëse hap shumë se na vita timet. Hap e qik, me kujdes. Mirë. Kavarier, kafe ti me shnohe. Hajt. Hira.
Irda! Lëshoje se e doje! O, zoti madhë më çmendi! Cieni! Usta, ajde se shprish urtisht! Na vash moj pricëm shjeve kominoshet! Aj se zduroj dot! Po noj kafe rakinje ras! Po pastajat, shifje? Mirë po këtë ratë do riu po se më dhëm kurizis! Si duash? Di që do të bëja? Se kej del fare! Qa do më bësh? Do të spanoj të ati qekët, mos të të margjeri për si për më. Hajde, hajde, hapëshor. Hajde, të lacim ti, hajde. Jërda, më jërda. Këte, jore, më trapaz. Përshëndetje. Si e? Mirë. Ka ardhur ustallari se më duhet për një punë. Po jam unë këtu, muaj. Po ustallari, ku është? Po jam unë. Ty të pashun, po më duhet ustallari. Nuk është këtu. Do vonohet ai? Opa! Do vonohet ustaj, them. Po ti, Lola të njërë zë fateje. Sire? Nuk vonohet, them, nuk vonohet, do vi më vonë. A, mirë, doja të vinte qik të shpia të shikon të atë boljerin, se nuk ma ngro ujë. Të lutem shumë, vini do të sot. Ku, moj? Më shprishur boljeri, po të them, nuk ngro ujën. Mirë, do vim neve. Okej, faleminderit. Bo, u shkala fitëm fare, shqibajtëm. Qa t'kam punuar sot, ama, s'ke qa thua fare. E, po si kur të zgjasje më shumë se 10 sekunda. Am, vjekesh tani, unë jam për cilësi, jo për sasi. Lej tani këto mua bete. Po mirë, po kur do më vish pra? Do vi, po do t'lajmëroj unë 2-3 ditë para. S'kam këta tani, kam putë e mija. Hajde. Miru pafshim o ustaj pompës time. Miru pafshim. A të keke në lari të voj. Ko e ka shpina jo bualaçka re, buala? Po mos i thuaj ashtu është. Po bualaçka është, dhe shda erdi të ne. Po jore ishte gjitha jo gocë, mua më ngelli fiksim e kam shumë qef. Qare, kere brënda? E. Etë, jesh ikër. Ik mërë një dolar për mutë, më bërë e ti. A, mirë se erdhe! Hajdeni, hajdeni, shqyqyr që erdhe që kam 2 ditë pa u lartë. Unë kam 2 javë dhe nuk kanë kohen fare. Pra ndaj vinë të kjo erë që nga shkallët. Gjithë 5 muatë ishë punoj me të, era mërtje vinë tërkonë. Kush? Basha. Do vini t'ja u tregoj boljerin. Kush boljerin? Në banjo. Do vini po se mu nga ke lënoj peshka qenë aty e ke shkarkuar. Pa mirak se kam shkarkuar është e pas. E mirë, ja erdhe. U sa fet, kjo është ajo qupa që t'ka marrë mëtjene kokës të. E, kjo është. Dikjo këtu, ore. Qa? Mos i jep shumë apsir se i jep gjisin të marrë ndore këto. Tregoj kush është bo si qënë fillim, a shumë t'lumë. Se po ta ju për në zverë këto të tundin e këmë të re. I merë këshu të njoma në villim, pasaj bëhen shta që i kile me kacurela, me nërva tërkon, të djevja mu në martes. Usta, ja këtu lartesht. E ke pastrua bindëna, se mos është beraqe. Jo, nuk ka shumë gjera, pak gjera janë. E sigur. Ja ku eshe dhe shkala. Ndimo që? Nga, ndimo ju, shef. Baj shkala. Nga të mbaj, ure. Nga këmë të, nga të mbaj. Qa përën e shkallën, jo bua, mba shkallën. Mirore. Pelaj, madhe. O, si që ka këtu. Lot beraqe. Nuk shon gjë, fare. O! O, bëbë e zuri korendi. Ustalari, mirje. Mirë je, ore! O, vdicja, ore, vdicja! Bo, vdicju, staj në duket! O, bo! Sa gjunaj shkreti! O, zimone! Hajde! Zije, je mirë! Malë që re me hunë se do ishe vrarë! Ate, zimone, ka sojtë! Qa prema, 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 prema!
Não diz mais, cala a morte. A voz é efetiva. Ai, te acusa de doria me compre. Ai, tu te sei de doria. A voz é efetiva. Não te pira, é bonito. Mas é lore, é? Não te diz, não te parece. Oxa, lá, bebê, tô. Ô, Croá! Ô, desclado, breve! Tchau, boa noite, o pão se lhe se gongolo! Ande que tu, ande, pude assim para pule faixa, pude. Ande que se vinharaça! Tchau, é perchu, é ver se há dois! Foi a vez os imprimos, mãe, que tu fixia, tá a ti, me vê se me achepo! Te fixia, só! Pô, te pagou e taxa do lumar, tá goi! É, pô, p. Que se, mas. Pô, te, é me boa, aí é me atrás, se mar vês, tá ali, tchau! Vamos grisar, boa, lango, se toja hoje! Pô, vamos pier na coca, moi sarte, capsa, moi sarte, moi sarte! O lagre! Per shëndesje keni telefonuar Ustad Lari. Për arsye përmirësimit të shërbimit, kjo telefonat do të regjistrohet. Për momentin të gjithë operatorët telefonik janë të zënë. Nëse doni të flisni direkt me Ustad Larin, shtypni 1 dhe jepni mesazhin pas sinjalit akustik. Alo, Ustad Lari, jam një zonjë këtu në Selit, më është prishur kaloriferi dhe nuk ngro fare. Mund të vini sot mbas dite? Okej. Sa zë eksitues që kishte ai ustaj. Ua, po shtuak shume, ti e martuar. Po qa e martuar a e zez, unë kam 6 muaj që se takoj burin fare. Mirë, po prap. A i ikë në mëngjesë edhe këthet në darkë. As më avar, as më prek, as më niq, as më lëshon. Tani dhe ti do të tëra. A i ziu punon, i bie bretku tërë ditë në punë. Për kë? Për ty. Si që ashtë pije të ka blerë? E, po, po, që dua unë? Së më duhet. Ka blerë makinë, të ka blerë unë as me diamantë, telefon. Mi blenë sa herë më trathtonë. Mi bën dhurata që të më prishi mëndjen, si kur nuk e di unë që a i breth me kurva. S'kam nevoj unë për unaza e për makina. Unë dua një burë, moj zemra, një mashkull të më bëjt të ndihem femër, të më bëjt të ndihem e lumtur, të më bëjt të pabërë, në kupton? Po si doja bësh me lumadhe? Do t'a trahtoj. T'a trahtoj, thot po me kë? Po që më plasi mua, do shkoj me të parin që do më ndezi lamë. Lej këto tani, bolt me përputhen se t'ka prishur fare. A të dua edhe unë. E ke par luljetën 70 vjeç e grua, vetëm qefe bën ajo. Kam dy qoni ke Selvia, o, sta murat. O, zonjush, mos keni në një shpi për lyër, në një lavatrice për drogulluar, në një frigorifer, në një të thash, ha? Në një? Hala me faq! Këtër ditën që pi uj, usos të pozita. Po uj është mojzoj, nuk është ponç. Ja se është duke ardhur ustaj, do të ndreqë aj me njëherë, mos kime rakë. Ustaj të kishte ardhur vetë, andreqët e vetë, mos të kishte dërguar ty që smerë vesh nga asë një gjë. Në vend të më andreqë, më aprishe fare, e bare si koka jote. Telefoni. Urdo! Alo! Që gjeti? U prishe dhe kuj dreqë tani. Pa me rakë se vjen ustaj e regullon dhe telefoni. Jore, nuk është ky, që nga zilja e derës. Mire me buadhi. Hajde, o Lari, hajde. Qëman ke njësa të avdal? Avdal, avdal, po punën e bënaj. Unë erda për lekë. Qa lekë është? Për lekë të punës që të bëmoj. Qa punëre, s'ma reguloj fshesën? Se ka reguluar, po qa ka bërë tërë ditën? Ka ngrëllo ku me ka piruj. Brenda është? Brenda. Po, shefi, do një lokume. Hajë tu mos të qipi, abelante dhe. Për shakë ardhë fëtë. Për shakë të kajurë, për të kërë lokume. E të rjeshtë. Lëri ta një skashë. Si, dërë dhe kafen. Nuk kërë bërë atë. Mos të keshë, mos e qëllë. Mos të shplasë, mortja. Qa ka fshesa? Po ta thash, more, edhe në telefon, nuk të rheshë, nuk të rheshë fare. Nuk të rheshë në malore? Në tapet, more. Po pse, valë? Po shifeve. Kushe ka bërë kështu zorë, zorë? Po he. Kushe ka futuar? Jaj.
Po se brek shumë bërë mutë muti. Mutë di si regulloj si i bërë më keqë. Doja si mirja qipin. Bide tani, në regulloj. Regulloj shumë. O zonje, po po se edhu në stafin tani. Më dhje keqë. Po ti kur si merë vesh pse i fut duart, e luma? Si, si, kam bushu shesare e tërë lesh. Qaka? Berberante keni këtu, boj. Që bëj një më dhjeqin, Qyqa? Qa bënëri? O, zoje, po apu tani qa bëri mbi kokë si brigadiere mua këtu. Po kam qef, duat të shok. Po do të bëj unë, bo s'ki berak. Ti vetëm ik të mbushu i kafea në Irakia. Që bëri këtu më zë frimën mua, apo qëti, të rajo. E, mirë. Apu, moj, apu, moj, përëndi. Jere atu është do të rëtë, që u bëhë rapë? Që të bëjë? Kape si ka të kabullit. Ja. Atë? Këte këtu? Kap një tel me dorë. Këtë tel të kap? Këtë duash? Të drodhi gjë? Jo. Mirë të tjetëri moj e kap se do të deshë vëndë. Se kapi mirë. Moj vë, ti e di, ti e ustalarja po jam unë. Ik ta një në lëre atë. Unë po përpishem tu të bëjë sa matje sa rogalira, aptishmele. Në falo usta, që kam qef të shoj edhe unë, qa të bëja? Jakubë, opa, vinda, kishtë e kërë? Kishtë për i humba. Mirë, blidh, plaqë ka ti, sa të bëjt testimin. Mirë. Do të thi tani? Do të thi, bë mirë se ty kur ke qenë ere, kem shta parë. Ja, shrive këtu. A bëshim e plera? Qa bën? Ku që për kjo tapetit? Usta! Qa bën këshu more, sa e mora tapetit? Po tani, do e fyl të apëm. Ua, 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 ua. Kot shesën. Po ma bërë e zhull, more. Prit, qeco, prit edhim dhe këto. Po do i rufiti këto të tëra? Po la gjë, do më pështysh mu sy. Edhe njerë, je i sigur që do i heq. Po ju lë punën në vënd, po si osh. E, po se mos nuk i heq. Se do jeqesh vetë me fshes. Po që është i pastroj unë, me ti gjithë kjo grua këtu. Gjithë kjo grua, thot. Ore, për që atë mora unë ty që talë është bytha këtu. Mirë që të sojë ti të katë. Hajde, tize. Po s'kam qakmak. Po, jo me qakmak mora vdali buti që më cive jetë. Mere kam dhe fut e prisë. Nga një tel në zdo vrime. Mirë, nga një tel në zdo vrime. Shikoj, shikoj. Qaka kjo? S'kam loku me, po. Fnak shtëpia, qa bëni more? Bo, bo, e ka bërë fashë, të ndruar fashë o pistona. Qa të hengët mortja? Qe në pësir? Më të një shpirë? Dil, dil, për ty, dil. Të në kanceri o usta, ajde këtu ajde. Se. Mori pushken. Shush për sërë e që. U maskare. Amo ju kap shadot, more. Ku vajte, ku vajte, ajde, këtu pas të ***a robin, ajde! Ku je o qenë bërsir se do të mbysh? Ta bën mira jo gruaja jote, që nuk la burë pa shtipur, qenë bërsir i mutit! O shefi, qa tha jo për gruan të ndër, ore? E vërtet është? Lesh a thot ajo lafe grash, lafe grash, e s'paraj. Mi ikim. Ustalari, si të duke? Nuk ka pullë cfare, zëgje, ka cofur me kokë. Më mirë dhe vete të blesh që të rrisë, sa të meresh me këtë. Po mos vete shumë. De, zëgje, se mos me ndoset gëgjej unë, se unë jam burboj, se jam këshu, lamash. Avash ti moj se të ram bythët në shesh, avash. Si thua, iftojmë qunat në dhe me gjumit sipër. Qa thua, moj, qa thua? Dovina ta. Po ti gjdo. Po me që do e trathosh ti burin, thash, ta trathoj dhe unë se ne jemi shoqe. Po që pas ke qenë dhe ti, moj, Luli? Më vëllë në kokër të qifja u dhe të qarëbën. Hajë e triqe qizë. Di moj unë. Triqe dhe në mrapa. Zil mojt, qipja rop. Kiri, qyshe së rrit. Se do i trëmbësh. Qarë mërë mërë. Van, van, van. Mërë mutë, muti. Zoje, na falë. Eshi së murë. Sigur qupe, më blenë buri qypë tjetër. Për buri se usta blenë do të veglat e shpirti kam. A të dua edhe unë, veglat e tua edhe shpirtin të në të bardhë. Hajde një ta bëjmë një pushim të pim diçka aty të qplodhemi.
Mirë thot e usta ta bëndi një pushim. Po punë, kush doj për jori? Zagar, ha mu të tje, unë do të rejsh këtë, ti të rish mua. Po usta, po. Po të rish më fort atë qifja. Tri jo jetë, o! Po mas gjuaj e për mas me tërpram u ekshu. Po që tani? Ustalari, po ka macen si për more. Ku ishte macem? Po flite si për krevatit. Po më ushje co për macin, kur të bjerë tymi, do e marim, do e varosim, do e bëjmë atetin dherë kur. A të ikim ne? Ku po ikim? Do blem të materiali. Jalla mu që më bën këshu, për ndje ma dhe naruaj. O, të mostre, po më më bekem këmër se po laja vlin, mërves ajo. Po për gjimnastik, më i vlerë atë qake. Ore, më më bën lafi në dysh mua se për shpirë të Michael Jacksonit ropat gjallë. Ik prit në liqeni. Po sa të vete në liqeni, unë jam bërë ujnë djesh, më i mërves. Duat brend shpitime. Ajde, më në qashu më trapin. Ik uj. E, p***s, mëtre. Kjo është në thani që e të karëm. Po në një lakta, pse se fute brënda orë që qefja unë të tua? Po qa lakta thua o shefi, mua nuk më dole në leket. Së më dole në leket, thot, po unë të dash 3500 lekat. Po kjo bëri 30.000 lekore, i vura nga gjepi. Po bëhu qik praktika i uruarit ti, ti kishe thënë me duhet për një varim dhe kishe marrë pa lek. Po si ti thoja për varim, ore, qokolata për varim. E qokolata ti merje me leket që të dash. Po mirë, do të vetet i kthej. Jo, s'kam kose do iki të rrugulloj televizorin asaj vejushës. Po mori gruaja telefon, tua jesh i mbytur pun, shefi. Po kjesh mua. Erda të bush të flakur me lune o zëmra ime. Bire buzëm. Po që bën mori si na fekondove? Haj të të tëre, lesbik. Ore, më kam gatruar shpion. Jore, mirë që ka... Tekniku jeti? E, po ti? Unë jam vlaj Raimondës. Po të prisja të vije të reguloj e televizorin. Ak, të radhë që nga prishta mëm. Urdo bëje. Ska marrë vekla që do e bëja. Po, ju usta laret këshu, more. Kashtë të papër gjejshë, po si nuk doli një usta ta mëm, more të thoj. Urdo, ja ku e kam veklen. Do, pim në njëllartë edhe me gjumit. Qare? Pore, mbushim vasken, pim në i puro. Me këme ty? Ere. Nuk fute mu vazë dinot. Me këto shakarat, more, si e të të razje, me baca në bythet. Miro, dha, po iki unë se kam punë. Thoj asaj motrës të marri qik telefon kur të vi. Ua, iku ky. Po mos u bëj arbutore, na jep dorën të pakti. E ka me graso. Tjeni mirë, pinde rast. Ja, po, pashin. E, mërë musin, e, ua. O, të përsa. Hajde, hape tani këtu pis vapës të musin. Të djefësha li fanin më plasi buzën. Puh, të përsa naftën. Cila në lirojt po t'i djefësha belat. Lirojt nga e majta. E po... Qyë. Po delë. Uf, shërva. Po s'leqim. Po ju këtu u qefja ropë me ndërju se nga trëmbët. Qa më rinjë aty në këmë si hujë? Hapu një se po punoj.
prapë punok e zoti Lari, eh? Syri tim nuk i shpëton asnjë gjë. Të kapa duke punuar në të zezë. Ke gjob 1 milion lekë. Këto gjobis si morti shifja me landëllë. Po prie gjobën, prie po kebë, qo u këto? Pse nuk e pres dot? Eh? Esë mora dhe nga erdhe. U po punoj, parukulloj motorin tim. Ti ta shke vesh gjobë, ikë se ta futa që elë si dhjetë. Kudja fusës ti, shtetit, eh? Ikë të thashe, ikë dhe ti mos a kartë e buqë. Lari qoje në dyqana të bolin të na blej ndo një lejs me limon se më ka vajtë mëndja. Sa jeti dhelper, jeti dhelper. Të ka vajtë mëndja fix fare, do të shpje unë. Hajde shpejt. Rise me rebuqke. Na ik na blej një lejs me limon, resto bë duan, qatë gjele mbajti. Si urdhon është ta? Ore, unë të kam sharë kotë të gjithë këto kohë. E tani, edhe kujdesore, mos të bërë futje me leket ajo, numëroj mirë. Pa mera ku usta se kujdese mund. E t'lu. Ba që këtë armin. Rofs. Je për në një zhblokim, dranazhim. Dali më. Të pëlqen kjo që shikon? Po kjo të pëlqen? Vraku qëllës papagall për kokësime. O, ja. Qysh jasë e s'po t'marë vesh? Ja, ja, kushtrim! Ash, do t'bëj u! Do t'bëj, tu ash bosh, Lari! O, s'nik do t'këshune! Dale, dale, dale! Jo me të rapune! Na vinë njeri nga kapë! Që si ja bërë? Zdurohet! Ja i minut tjeti shë! Po, lere tjerën s'ka që... Ua, shikë! Por e ta një qëte! Po, dy pika vaj do atë që fjetë, pritë! Po, Lari, po, hajde mo! Bre, ajte, unë kam hapur këmbë. Bre, do t'i vajzë dhe këmë të tua, po t'alë t'vajzë dherë njerë, po kjo. Jemi u salari që shanë në rasë jemi, që ashtë këmë ua betë. Ja, du, du, mi mutit. Kalo e rukën a shu. Pa, par, fare, si pelivan. Edhe këshu do t'gjë. Po ti me tërgove, bre. U salari, si jeni? Qo? Ku qo? Ajde, qo, i këshpire. Po nuk keqin të do... Ajde qo tani, po nuk lëvizje më keqish. Si, pre të shërohet ajo, duke bërë palari u ullur. Ku je zëmra ime? Që ke moj? U ga mardhur sot këtu vetëm për të dëdhën këtë dhuratën. Dhoro? Po, me që me le me barë. Qysh lash me barë? Po, undaj të shtipa ty. A, do me thënë me përdore mua dhe mua dhe tutje si peshin këmsh. E, kjo gjë nuk mund të vazhdojnë të Olari. Unë jam një grua e martuar. Po mirë më i misë edhe unë buri martuar jam. Po gjo, po patë në i shoqe që do të barset, do të regulloj dhe në i lavaman, më thoj, më bëj qik reklamoj. Lari, po të gjonë mua meru me gruan tënde që këte e tutje. Se mos të ndiq bota. Qarë thot kjo rë? E ke pas si është gruaja ime moj. Ahtë se niqë unë, do e niqë bota. Hua, grua, do vishë të them një të madhe fare, moj. Grua! Zhytetorën! Me ka kleshuke. Zhytetorën, Selman! Pra zhyte qarë do gjesha të brenda. Keqë në re, e sa i mirë. Po nuk mundë të mishë. E, mos kitur, e mbërthe, mbërthe mua këshu. Po, e shumë e gjerë. E, se po maj frimën. What? O, përëndi, Lari, nuk e sa shu që shduket. Kush jetë tjo birkurve? Una jam ustaj. E ka një usta kjo shpimor të qifja belatën dhe përjasa së të mora një. Përjasa! Na, na, se nga vi poqësia. Tu! Futu përna. Lari, aman me falë, nuk e mbaj me në gjëbëra, kam qenë e pyrë. Me qa, me dhalë? Me dizarone. Po u këtu? A, me në një pikë, nuk e bëj me përkohtën dhe, ere tërë dhe e fundit. Me falë të lutem, po me falë të japë lafin bërë një muaj do të pësojmë. Po, po, ashush, ore si thoni ju, nuk e ka kjo, të nëzjerë shosh, na flokët në rrugë. Votoni komende, po jo, po jo.